Autoriteti Portual Durrës ka bërë me dije se të gjithë udhëtarët që kanë rezervuar lundrimin e tyre mbrëmjen e sotme nga porti i Durrësit drejt portit të Barit me tragetet respektive për shkak të situatës së motit, i cili pritet të përfshijë rajonin Adriatikut, nisja do të bëhet në orën 19 dhe jo në orën 22 sipas parashikimit. Për këtë arsye kërkohet mirëkuptimi i udhëtarëve që duhet të paraqiten më herët në portin e Durrësit për të kryer në kohë procedurat e embarkimit. Përkatësisht embarkimi do të fillojë në orën 16 për kamionët dhe në 17 për udhëtarët. Nga ana tjetër, autoritetet italiane kanë njoftuar mbylljen e përkohshme të portit të Barit ditën e nesërme, pra në datën 22 shkurt, dhe si rrjedhoi kjo do të reflektohet dhe në ndryshime apo anulime të përkohshme të lundrimeve të planifikuara nga porti i Durrësit.